Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi ndalur përsëri në udhkryq, përsëri për të diskutuar, për të trajtuar çështje që kanë bënë me aktualitetin e nxehtë politikë në këtë udhkryq të politikës shqiptare dhe pikërisht sot kam kënaqësinë të kem studio zotin Erd Bylugbashi, deputet i Partisë Demokratike, me cilin natyrisht do të ndajmë disa mendime për zhvillimet më të fundit. Atëre, le ta nisim me atë që është më aktuale, zotë Erd, pikërisht me tentativat e ndërkombëtarve për të rinisur dialogun dhe për të krijuar mundësitë që PD-ja apo opozita të futen në zgjedhje. Sot kemi kongresmen amerikanë që kanë mbritur, takimet që janë zhvilluar, kemi takimin e ambasadores BE-s me ambasadorët e vendeve antare, kemi dhe përfaqësues të zonjës Merkel që kanë mbritur në Tiranë, pra dhe zhvillime të ndryshme. A duket që faktori ndërkombëtar po krijon një frymë të re për sa i përket dialogut? Unë gjykoj që ne duhet t'i falenderojmë miqtë ndërkombëtar të cilët duke shprehur shqetësimin e tyre të thellë për situatën që po zhvillohet në Shqipëri, po përbëjnë çmos që të gjejnë të ndihmojnë palët në gjetjen e zgjidhjes. Sigurisht që ajo që bëjnë ata përpjekje është të gjejnë një zgjidhje të negociuar mes palëve e cila në fund fundit nuk do të jetë thjesht një pazar, por do të jetë diçka që do të garantojë atë që miqtë ta ndërkombëtare marrin të padiskutueshme, zgjedhjet lira të ndershme. Së fundi ka mbritur dhe misioni, ka filluar të mbri misioni OSBE Odirit, i cili do të gjykoj se si zgjedhjet shqiptare arrin standarde ndërkombëtare, dhe kjo nuk është 4-5 standarde, është një listë e gjatë e detajuar ku ata e shohin me lupë për aq sa kanë mundësi zhvillimin e zgjedhjeve. Raporti i vitit 2015, të cilat janë zgjedhjet e para të zhvilluara nga Rama si kryeministër, është raport që kthen Shqipërinë në çështjet e standardeve më shumë se 10 vjet pas. Janë të paktën 3 ose 4 standarde ndërkombëtare, përfshirë lirinë për të votuar pa frikë nga ndëshkimi, sepse siç thotë Odiri, në atë raport të 2015, dhe që është vetëm 2 vite larkë, zgjedhësit u kërcënuan në mënyrë të veçantë administrata publike se do të largoheshin nga puna nëse nuk votonin për kandidatët e majorancës, barazin për të kandiduar, bërjen njësht të shtetit me partin, që është cënim drejt për drejt i dokumentit Kopenhagenit ose OBS, pra standard pas, censurimin e medias, vetë censurimin e medias, zhdukin e pluralizmit të këndvështrimeve, jo të stacioneve televizive, po të këndvështrimeve në përmjet kontrolit me financa nga qeveria. Pra, konstatuan shkelje dhe rëshqitje mbrapsht shumë të madhe. Në këtë kuadër të 2015-ës, duke qenë të shumë të ndërgjeshëm tashmë, këta partnerë që po vinë nga kryeqytetet e ndryshme, për çështjen e drogës, çështjen e paras kriminale që vjen nga droga, miliarda që vjen nga droga, po edhe ato miliarda që vjen nga korrupsioni skandaloz dhe galopant. Durstin e kemi model të këti korrupsioni. Shqipëria është një platformë gjigande e një korrupsioni në përmjet tendrash dhe koncensionesh. Kriminelet të cilët sot janë në parlamentin administratë, dhe tashmë kjo nuk është një hipotezë, edhe kur 2 vite më parë hartoja ligjin, nuk e mendoja që do kishte efektet që ka sot, dhe gjithashtu kriminelet të cilët po lirohen nga burgu. Në këtë kuadër, këta partnerë që vinë janë të ndërgjeshëm për situatën që ka Shqipëria dhe po bëjnë çmos për të ndihmuar drejt një zgjidhje e cila në fund fare do të garantojë zgjedhje të lira të ndershme, që është eksakt ajo që kërkon Partia Demokratike prej më shumë se 80 ditësh, nga 18 shkurti deri më sot, dhe sigurisht që do të jetë lajt motivi protestës më të madhe që do të kemi organizuar ne në gjithë këto vite më 13 maj. Ju me të drejtë theksuat që vlerësuat rolin e faktorit ndërkombëtar. A mendoni që ky faktor ndërkombëtar mund të luajë rolin e arbitrit në situatën aktuale,
duke pasur parasysh faktin që PD-ja ka pasur dhe rezerva ndaj këtij faktori, duke pasur parasysh faktin që është bërë shpesh nga ndërkombëtarët oferta për të hyrë në zgjedhje. Shini, është gjë më normale që të gjithë miqtë tanë që vinë nga jashtë të kërkojnë që zgjedhjet, në zgjedhjet marrin pjesë të gjitha partitë. Konkurimi në zgjedhje është themel për zgjedhjet demokratike. Dhe ashtu siç e tha dhe deklarata e shefave të misioneve të vendeve të BE-s para pak ditësh, zgjedhje pa opozitën do të ishin për të ardhur keq. Në kuptimin që nuk mund të jenë zgjedhje që kanë standard. Legitimiteti është thelbësor për zgjedhjet. Ligjshmëria është diçka e cila ekzistonte edhe në votimet e kohës së Enver Hoxhës. Kurse legitimiteti demokratik është diçka thelbësore. Fakti që problemet janë të jashtëzakonshme, tashmë janë bërë problemet tona, janë problemet të fqinjve, e përsëris, droga dhe kriminaliteti është jashtëzakonshëm. Dhe është shumë e thjeshtë për këdo. Shqiptarët e bëjnë të lidhje, ndërkombëtarët e bëjnë të lidhje, paraja kriminale dhe grupet kriminale do të blejnë pushtet ose do të bëjnë palë me pushtetin për të vazhduar atë që kanë arritur në 4 vite. Kështu që në këtë aspekt është gjëja më normale që të kërkojnë pjesëmarrjen e opozitës. Dhe është eksakt ajo që kërkojmë ne. Ne kërkojmë të marrim pjesë në zgjedhje të lira të ndeshme. Ne kërkojmë që zgjedhjet të jenë të këtilla. Themi që do të marrim me një kusht qeveri teknike dhe pa kryeministin Rama, apo jo? Një moment. Ne kjo që ndërkombëtarët nuk i mshojnë këtij lloj qendrimi. Ajo që ne themi është zgjedhjet duhet të jenë të këtilla, zgjedhje pak të standard nuk do të zhvillohen. Sigurisht që ju përmendët kushtin. Qeveria teknike, sigurisht ne kemi thënë dhe votimin dhe numrimin elektronik. Sigurisht edhe një faktor tjetër, është një element, është një element shumë i rëndësishëm. Ju e dini që ne kemi rreth 40.000 komisioner, 20.000 në të majtë dhe 20.000 në të djathtë, të cilët kanë doza politizimi nga fare normale në të skajshme. Ku shpeshherë i përgjigjen urdhrit që vjen me telefon nga shtabi i partisë dhe jo ligjit. Dhe kjo është e trashëguar, është një traditë e politikës shqiptare. Kjo është një traditë që edhe balancimi nuk na arriti dot na heq këtë. Atëherë në këto kushte, ne si opozitë, që para një viti, në 16 maj 2017, ne kemi paraqitur një platformë që përfshin të gjitha zgjidhjet për problemet e zgjidhjeve, përfshir votimin elektronik, që të heqin duart të gjitha partitë nga vota e shqiptarëve, nga vota dursakëve, tiranësve, shkodranëve, gjirokastrisëve, të numërohet vota e partive të mëdha, njësoj si e partive të vogla, të mos mbushet kutia e votimit nga komisionerët të korruptuar, apo se komisionerët e opozitës përzihen nga qendra votimit siç është e filmuar në 2015-ën dhe më pas komisionet e mazhorancës mbushnin kutitë. Të mos të ndahen në pazar, në tavolinë votat e partive të vogla që s'kan komisioner apo vëzhgues nga ata që janë aty në rreth. To janë gjërat absolutisht papranueshme në 2017-ën në një vend që është antar i NATO-s, ka marrë statusin e vendit kandidat dhe pretendon të hapen dhe negociatat. Kaq rëndësisht dhe unë nuk besoj që ka qytetar dursak apo më larg se sa Durrësi që nuk e di që gjitha këto janë sekrete publike, të gjithë i din. Të gjithë i flasin, shit blerjen e votës, marrjen e kartave identitetit, votimin në emër të personave të tjerë, pra të gjitha janë probleme. Në fakt, tani, themi një qeveri teknike. Me që do të qëndroj këtu ku ishit. A mund ta zgjidh votimi elektronik një nga problemet më të mëdha që ka procesi zgjedhor, pasi dihet që është moderuar mënyra se si fitohen zgjedhjet, pasi problemi më i madh këtu është para numrimit elektronik, zoti Bylubashi. Problemi më i madh, po themi, në disa zgjedhje ka qenë pikërisht blerja e votës, blerja përpara e votës. Sure. Atëherë a mund ta zgjidh ky proces fenomenin? Atëherë, e para më vjen mirë që konstatojmë të njëjtin problem. Pra, ky është problemi i madh. Dhe së dyti, po, është shumë e vërtetë.
ajo që dikur ishte tek numrimi, sot është transferuar në javën, në dy javët përpara. Është moderuar. Çdo parazitë që janë bërë në këtë vend, ky fenomen ka qenë. Është më rrezikshëm, nuk ka. Jo ky fenomen i blerjes, ndoshta më parë ka qenë fenomeni i numrimit të votave, por tashmë është moderuar. Tashmë ka kaluar problemi, ka kaluar në atë që janë java apo dy javët para zgjedhjeve, apo muaj, apo dhe muajt para zgjedhjeve. Tani po bën gjithmonë më të zgjuar këta ustallarët e blerjes votave të skemave. Unë mund t'ju them që po themi strukturat caktuara të Partisë Socialiste dhe të ekzekutivit lokal vendor në Durrës janë ndër arkitektët e kësaj skeme manipulimi zgjedhjesh, e cila po implementohet tashmë në gjithë Shqipërinë. Eksakt skemën e Durrësit të 2015-s e pam dhe në Dibër, është ajo që po implementohet tashmë në gjithë. Sigurisht që më pas do të ketë, pas këtyre do të vijë ndëshkimi penal. Do të vijë momenti ku personat të cilët sot po them krenohen që kanë bler vota, që bëjnë këtë apo bëjnë atë, qofshin këta drejtor, kryetar bashkish apo çfarë do të qoftë, apo kriminal, kjo është vepër penale e cila do ta gjejë momentin e tyre. Gjithsesi do të blek bash një nga momenti, problemet e mëdha në këtë vend është problemi i pandëshkueshmërisë. Dhe jo, në çdo fazë zgjedhësh lidhet thash një diçka. Sot vëmendja është e madhe, në të ardhmen kjo gjë do të vi. Mos shqetësohen për këtë gjë. Gjithsesi vazhdojmë te kushtet. Flasim për kushtet. Është keni drejt, problemet që zhvillohen para ditës votimit janë të mëdha, po sot një nga gjërat që ne gjithë dimë është blerja kartave identitetit, në thonjza. Merren kartat identitetit masivisht dhe u hipen para votimit apo u mbahen ditën e votimit në mënyrë që mos votojnë zgjedhësit. Është një shkelje që me sa ditë dënohet deri në 3 vjet liçeliri. Ajo është apo një vepër, është krim, është krim zgjedhor, e prodhoi, është i dënueshëm penalisht me burg. Por është krijuar një treg dhe një votim elektronik me identifikim biometrik ku nuk është e nevojshme karta identitetit, po shenja e gishtit mjafton, e heq të lloj tregu. Që të jemi të qartë, kjo e vetme nuk e zgjidh problemet. Dhe për këtë arsye kthehemi ka i kushti tjetër që përmendët ju. Qeveria teknike. Qeveria teknike do të kishte dy komponente shumë të forta. A. Do të puste lidhjet e policisë së shtetit me krimin organizuar. Tashmë jo vetëm prova është, jo vetëm deklarata e ministrit brendshëm para pak ditësh, në lidhje me punën e pararsit të tij dhe të strukturave të policisë më parë, jo vetëm ndryshimet masive në policinë e shtetit. Por këtë ta thonë të gjitha agjencitë ligj zbatuese ndërkombëtare për lidhjen e policisë shtetit me trafikun e drogës, me kultivimin e trafikut të drogës. Pra spari do të ishte një spat mbi këto lidhjesh, duke ripozicionuar policinë në luftën kundër, po themi, infiltrimit kriminal në proces zgjedhor. Për aq dimension sa arrin të pengojë. Një kjo, e dyta, ajo që u konstatua që në 2015 në një shkallë që përbënd të cënim të rënd të standartëve ndërkombëtare, pra bërja e partisë njëshme shtetin, problemi vjetër shqiptar, pa diskutim, por që ishim përpjekur dal nga dal të trete, u rikthye me forcë 2015 në shumë herë më i fortë. Tani ju e dini shumë, ju mund të keni dëgjuar, por ne kemi edhe provat, se si administrata është kthyer, janë kthyer në patronazhist. Pra çdo punonjës administrate kanë patronazhe, duhet të ketë patronazhe të tij një numër zgjedhësish, të cilët ka për detyrë të çojë të votojnë. Fenomeni i trashëguar ky zoti Bylibashi. Dimensioni i tij është i jashtëzakonshëm. Dhe është pikërisht ajo që do të bënte që një qeveri teknike do të çonte në gazermë praktikisht, do të kthente në normalitet shtetin. Inspektoriatet e tatimeve të punës, apo të gjithë inspektoratet që përdoren sot si polici represive, apo kompani shtetërore siç është OSHE-ja, apo kompani të tjera të cilët bëjnë punësime në mënyrë masive dhe të palishme. Ju kuptoj shumë mirë. Të gjitha këto janë një ofertë e tillë ju dha në tavolinë nga ndërkombëtarët. Ju dha që të monitoroj brenda qeverisë. Pse nuk e pranuat këtë? Ta mbaroj këtë. Po. Pra këtë do të bënte qeveria teknike. Dhe sigurisht kërkon një dimension edhe të rëndësishëm të kompozimit të kësaj qeverie në mënyrë që të jetë efektiv. Duhet që të merret një mesazh i qartë në publik që qoftë kriminalët, qoftë ata që mendojnë që mund të përdoren administratën, tërhiqen
Dhe po ashtu, punonjësit e administratës apo zgjedhësit kanë besim që jemi përpara një normaliteti. Tani ju përmendët ofertën. Ofertën. Po ju them që oferta që më pas u reduktua. Tani unë nuk do të hyj në detaje të momenteve negocimit për shkak se është qartë, në, është në parim, diskutojmë parim. Por oferta e bër ishte për katër ministra teknik të cilët nuk do të propozoheshin nga Partia Demokratike, por Partia Demokratike do të kishte pëlqimin për ta, ama do të ishin ministra teknik të përzgjedhur drejt për drejt nga kryeministri. Dhe është ky kryeministër që do të vinte ata persona të cilët do të ishin në xhepin e tij shumë shpejt. Nuk është kjo zgjidhje. Pra zgjidhja duhet të jetë reale e besueshme. Përndryshe më mirë të mos jetë fare. Më mirë vazhdohet drejt asaj që do të çojë në pastrimin një herë mirë të kësaj situate. Ndërkohë që oferta të tjera si presidenti i Republikës që është pa në interes në këtë aspekt, sepse as ka pushtet në çdo rast. Kryetari i Komisionit Qendror Zgjedhjeve pas kur nuk e kemi kërkuar, sepse në fund fundit kur ishim ne në majorancë e kishim ne për të pikrisht për të garantuar përgjegjësinë e qeverisë në bërjen e zgjedhjeve. Dhe çështjet e tjera të cilët ishin pa ndonjë relevancë të madhe. Sigurisht që vazhdimi i negociatave çon drejt zgjidhjesh. Por ju e dini shumë mirë që prej momentit kur kjo ofertë qarkulloi për një kohë të shkurtër, Edi Rama ka bërë hapa mbrapsh shumë agresiv e përjedhoi nuk e kërkon ai zgjidhjen. Përjedhoi ne konsideroi një lojë shau ku ju nuk negociatat pranuat, nuk janë shah. Nuk pranuat ofertën e parë. Nëse ju kujtohet para një viti Edi Rama bëri një deklaratë lapidare. Në farë mënyrë edhe sha është, zoti? Jo, në fakt nuk janë. Negociatat nuk janë sha, është ulje në tryezë. Politika që tjetër negociatat janë një aspekt i caktuar. Ju kujtohet kur para një viti shkroi një letër ku bën të ftesë që të uleshin dy liderët, pra Rama dhe Basha, për qoftë dhe për të mos rënë dakord, por kjo duket diçka europiane. Pra është njëri që nuk i intereson zgjidhja. Dhe në shah nuk ka fitues në të dyja krahët, ka një fitues, nuk ka dy. Në qoftë se e koncepton kështu negociatën, e ka gabim thelbësisht. Sigurisht që nga përvoja ime shumë vjeçare, qoftë në raport me negociatat me Partinë Socialiste Profesorëve të Ramës, kam qartë që Rama këtë nuk ka një bosht që ndryshëm në raport me negociatët. Po kjo është një çështje që ja lëm kohës. Nëse nuk do zgjidhje në përputhje me atë që do të garantonte zgjidhje të lira të ndershme, Partia Demokratike ka nisur kursin e saj. Kemi më shumë se 80 ditë një protestë që është tashmë ka hyrë në historikun e politikës shqiptare, jo të 27 viteve të fundit. Më shumë, shumë herë më tepër se aq. Ka arritur një seri objektivash kjo protestë dhe kjo çadër e lirisë e ngritur në Tiranë. Dhe me 13 maj Edi Rama do të përballet përsëri me një protestë edhe më masive se 18 shkurtë. Reagimi është gjithmonë më i fortë i njerëzve. Frika është thyer e përjedhoi ne do ta vazhdojmë kursin ton. Edi Rama le ta zgjidhë rrugën e tij. Do ndalem në këtë pikë. Zoti Bylykbashi, kam përshtypjen që kauza juaj do të ishte më bindëse dhe më efektive nëse ju nuk do të kishit lënë në dorë një kartë që Rama e luan vazhdimisht, kartën e vetingut. Përse mos miratoj vetingu dhe të bëj kjo luftë që ti tregonit dhe ndërkombëtarëve që shikoni, ne jemi për vetingun, ne jemi për një shtet demokratik, jo të drogës, jo të kanabisit. Jo, një gjë të kemi të qartë. Vetingu në momentin që do të bëhet, ai që do të vuajë i pari nga produkti i vetingut, që është gjyqësori i pastruar në çdo lloj grade, viktima me të drejtë e parti do të jetë Edi Rama dhe ministrat e tij. Dhe unë këtë ju garantoj, sepse gjyqësori nuk mbaron me 5 vjeçarin e vetingut, vazhdon më gjatë. Zullumet e tyre, çfarë do lloj përpjekje për të qepur letrat, siç i thon ta ustallarët e korrupsionit, janë aty problemet. Kështu që edhe gjyqtarët apo prokurorët që do të ketë përzgjedhur me dëshirë Rama, do të jenë ata të cilët nuk do të kenë rrugë dalje,
po do t'i vijen në kurriz Edi Ramës dhe ministrave të tij, apo dhe kryetarëve të bashkisë. Kështu që në ky nuk është problemi fare. Një, e dyta, vetingu është votuar me 22 korrik. Kemi votuar ne, gjithashtu. Dhe ka një marrëveshje të qartë që sot është në kushtetutë se si duhet ishte. E shkeli marrëveshje me 31 gusht, kur miratoi ligjin. Shumë e thjeshtë, gjykata kushtetuese, me udhëzimin e Komisionit të Venecias, ka thënë që ligji, siç është shkruar, është gabim, duhet interpretohet siç e shkruan gjykata kushtetuese në vendimin e saj. Po kaq e thjeshtë për qytetarët është që vendimi i gjykatës kushtetuese duhet kthehet tashmë në ligj përsëri. Dhe ne këtë kërkojmë. Të modifikohet ligji që të reflektojë vendimin e gjykatës kushtetuese dhe vetingu bëhet. Është shumë e thjeshtë. Kështu që në këtë aspekt, sa po ka një marrëveshje për qeveri teknike, ne japim drejtim së bashku, sepse marrëveshja do të thotë të gjitha palët do të jenë pjesë e kësaj qeveri teknike, të gjitha palët gjithashtu do të nisin procesin e vetingut. Por besoj dhe keni ju si media për detyrë që të de ose të fragmentoni këtë mitin që krijon Edi Rama me duke rënë një gozhdë të vetme, të vetingut që nuk bëhet, ju e keni parasysh se çfarë kjo pra është po çfarë rëmuje është loja e shaut zoti Beglaçi. Jo, nuk ka loja me lojën e shaut. Jo, ta mbaroj. Është ajo që ju e keni parasysh se sa lan nam me rëmujen e procedurave dhe tafateve se nuk gjenin dot emra për kandidatë vetingut derisa i mbushën me kë mundën për të bërë një numër kandidatësh. Pra është një proces i cili, siç e patëm parashikuar një vit më parë, ka dështuar në këtë fazë ku është. Ka dështuar dhe në fazat e tjera të reformës së drejtësisë, por nuk është për të ardhur keq një vit nga miratimi i kushtetutës reforma e drejtësisë që nuk ka vetëm vetingu, por ka një numër të madh ligjesh që duhen miratuar, nuk është plotësuar së paku me ligje, jo më të fillojë të zbatohet. Po pse, cili është ai qytetar që e vret mendjen për vetingun? Kur vetingu nuk i zgjidh fare se sa shpejt do të gjykohet çështja e tij, se sa me drejtësi do ta marrë këtë vendim gjykata, sa i do t'i duhen pak seanca apo t'i duhen shumë vite për të arritur tek e drejta e tij e pronës, vetingu këtë nuk e zgjidh. Është një çështje e gjatë e cila natyrisht është një, kështu që është një tigër letre i Ramës, me cilën përpiqet që të impresionoj, por nuk është kjo çështja. Sot shqiptarët kanë hallin e votës në fakt. Ne ndalojmë të vota, ne diskutuam shumë sot për negociatat, për ndërkombëtarët, për çështje të tjera, por jemi përballë një fakti, zoti Bylbashi. Jemi para faktit që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë regjistrimin për zgjedhje e juve në jashtë këtyre zgjedhjeve. Cili është komenti juaj? Po vendimi për të mos parë pjesë në zgjedhje i opozitës nuk është vetëm i PD-s, është i gjithë opozitës dhe është jo vetëm shumë i qartë, është publik, por është edhe jo vetëm unanim, por është dhe unik në themi në gjithë historikun e demokracisë shqiptare dhe sigurisht që nuk është një vendim i cili merret lehtë dhe merret me buzagas. Është një vendim shumë i vështirë. Por rrethanat janë të tilla. Zgjedhjet e Dibrës ishin një provë jashtëzakonshme ku treguan se sa luan të rol organizata kriminale që morin dorë zgjedhjet e Dibrës, e financuar me paratë e drogës në një territor të mbjellur totalisht me drogë, si asnjëherë në historikun e saj në Dibër, komunat tëra bëra jeshil, dhe prezenca e shtetit në dimensionet jashtëzakonshme aty, tregoja ishte prova për treguar se çdo të ishin zgjedhjet e 2017. Kështu që vendimi për të mos u regjistruar erdhi në mënyrë fare natyrale, gjithmonë edhe si një moment i cili do të shtynte drejt një zgjidhje. Edi Rama nuk i intereson kjo. Në fakt po ta vini re, Edi Rama si i intereson të bëjë zgjedhje dhe të kapi shumicën ndërmuese të mandateve në parlament në mënyrë që të vazhdojë planet e tij drejt një
ca e quajnë Erdoganizm, ca të tjere e quajnë autoritarizm e tjere, unë nuk hyjë në këto loj krasimesh, jam i sigurt që pasojat mbi demokracinë shqiptare. E kisha çështje teknike të kërë regjistrimi të të qëshorit, pite që të ke dhe një anket nga PD-ja në Komisionin Qendror. Do të vite kërë. Në qoftë se ka një gjithë thelpsore, është respektimi i ligjit dhe i kushtetutës në bërjen e zgjedhjeve. Kushtetuta ka një gjë shumë të qartë. Momenti i paraqitjes së listës, pra i dorëzimit të listës, jo i regjistrimit. Momenti i paraqitjes së listës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ka një rëndësi kushtetuese sepse është ai momenti që ngurtëson renditjen e listë, kush është i pari, i dyti, i tretë etj. Mbas atij momenti nuk ndryshoi. Pra momenti kur dorëzohet. Jo momenti kur vendos Komisioni Qendror të Zgjedhjeve për të regjistruar është më pas ky. Për këtë, ligji e thot qartë, jo më vonë se 50 ditë para datës së zgjedhjeve. Data e zgjedhjeve nuk llogaritet, si mas ligjit, pra duhen 50 ditë, pra një periudhë kohore, 50 ditore e pa prekur, deri momenti kur dorëzohet, pra këto lista duhet të dorëzuar para se të fillojë kjo periudhë 50 ditore. Dita e 50 e kësaj periudhe është data 29 prill, e cila fillon ora 00 të mëngjesit. Që do të thotë, afati i fundit për dorëzuar listën ishte ora 24:00 e datës 28 prill. Çdo gjë e bër përtej fillimit ditës me datës 29 ka ngrënë nga dita e 50. Ka ngrënë nga afati 50 ditor, ka ngrënë nga ajo që thot ligji. Pra se përsyesh procesi regjistrimit është nul. Të gjitha partive është nul. Sigurisht, në një shtet të drejtës, ku gjykata është e verbër në zbatimin e ligjit, thjesht e aplikon, dhe ku gjykata nuk do të marë presionin e Edi Ramës, kryeministrit, që telefonon gjyqtarët dhe u bën presion, me vetingun po donë, jo? Do t'ju zërë vetingu, i thotë. Ja ka bërë gjykatës kushtetuese këtë, kështu nuk është çuditje apo kolegji zgjedhor. Në kushte normale, gjykata do të refuzonte regjistrimin e të gjitha këtyre listave dhe aty do të hapesh një spiral kushtetus për një zgjidhje të gjithë problemit që kemi sot. Dhe ne këtë e bëm qartë. Ditën kur kemi bërë këtë deklarat, unë kam deklaruar gjithashtu që tashmë, jo vetëm ka rënë zgjedhjet, por e vetja mundësi për të bërë zgjedhje është një marrëveshje gjithë përfshirëse, që përfshin jo vetëm Partinë Demokratike, por Partinë Socialiste dhe gjithë partitë e tjera, të cilët kanë të gjitha interes për të bërë zgjedhje të lira ndeshme. Nëse socialistët, qoftë ata që na ndjekin sonte, kënaqen nga fakti që Partia Demokratike nuk do të jetë zgjedhur, do të marrin gjithë pushtetin, unë ju siguroj që periudha që vjen pas për demokracinë shqiptare do të jetë një periudhë që do të jetë aspak për të shënuar me nota pozitive në pra turbulenca që do të shkaktoj në demokracinë shqiptare një palëzgjedhje moniste, do të jenë zgjedhje të cilat do të dëmtojnë reputacionin e Shqipërisë për një kohë gjatë. Në vijim kësaj të logjike dhe në pjesën e fundit të emisionit së bashku zoti Bylykbashi, do të ndalem pak në Durrës, Durrës ku zhvillua dhe Kongresi i Partisë Socialiste. Një nga deklaratet e shumta, po njërën kam veçuar të zotit Rama, ka qenë dhe një krasim që e ka bërë me 97-ën. Duke ju referuar dhe asaj proteste që ju parlemëruat, ati reagimi popullor. Dhe e ka thënë nëse 97-ën PD-ja ra tragikisht, ajo që pa bënd tani është një formë tragikomike, do të bjerë në formë tragikomike. Si të do të komentonit ju? Jo, në të komentosh këto... Ose më qarë këtë loj reagimi, është një reagim që ka brënda ironin, ka mos përfilin, ka shumë faktor. Janë të gjitha këto elementet që karakterizojnë një kryeministër si Edi Rama. Është kjo tipologi qoftë dhe është shumë interesante ta studiosh tipologjin e psikikës këti kryeministri për të kuptuar më pas pse Shqipëria është këtu ku është. Aroganca, cinizmi, ironia, pandjeshmëria ka shi halët që kanë qytetarët, sigurisht që janë karakteristika që nuk i shkojnë një kryeministri askund. Në një vënd normal, do të kishin flakur në rrugë shumë shpejt.
të dalim të, të thelbit deklaratës. Po nuk jemi po ta komentosh, po e bëj një koment sin letërsi, po ta komentosh, ai thotë që t'jep idenë që opozita apo PD-ja nuk e ka forcën për një protestë të tillë që mund të çonte në këto ndryshime radikale. Jo, cili është mendimi juaj, zoti Bilbashi? 13 majin le ta presim. Ai edhe me këtë lloj deklarate është njëri që shkon në mënyrë provokuese drejt konfliktit. Ndërkohë që numrat e shqiptarëve do të bëjnë qetësht. Nuk është zemërgjësia e tij që utroqën Kavaja. Është një gjë pa precedent në historinë e demokracisë shqiptare që një palëzgjedhje të anullohet dhe mos ndodhin. Të tërheq kandidatët. Ai e kuptoi shumë mirë që po shkonte në rrugë pa krye në ato zgjedhje. Dhe është ai arkitekti i arsyes pse po bëheshin zgjedhjet në Kavaj, sepse vuri një kriminal, të cilin të gjithë e dinin që ishte kriminal, e zgjodhën të tillë qëllimisht, e mbrojti publikisht, edhe pse provat ishin në publik, dhe kur ligji e hoqi, mos harrojmë që në 10 orë ai u shkarkua në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, vazhdoi ta mbante në zyrë për muaj të tërë derisa gjykata kushtetuese e hodhi nga zyra. Pra Edi Rama është arkitekti, pa Edi Rama nuk qëndronte dot Elvis Roshi në atë zyrë. Dhe ishte ai që vazhdonte të ndërtonte, të projektonte këtë lloj zgjedhje në Bashkinë e Kavajës. Utrohej përpara asaj që do të ishte një protest shumë e madhe e Partisë Demokratike në Kavaj. Utrohej nga frika apo këshilluan të tërhiqej të Bilbashi? Si e komenton? Nuk ja hy fare, unë ditem këtë, ditem ai e kuptoi që do të ishte i humbur. Apo parandaloi një përplasje? Po jam nuk e Edi Rama është njëri që nuk parandalon kurrë përplasjet. I kërkon përplasjet. I kërkon edhe kur pendohet më pas. E ka të vjetër këtë histori. Në e ka është model psikik i tij. Shkon drejt fundit dhe pastaj kërkon ta nxjerrin për aty, siç është rasti 2010-ën që u fut në Çad dhe kërkoi një dark me kryeministin Berisha më pas vetëm që dilte nga Çad. Ju kujtohet kjo. E të tilla ka patur vazhdimisht. Edhe 21 janarin, kështu e projektoi dhe më pas u desh ta nxjerrin nga gropa ku u fut. Për fat keq mbetën 4 vet viktima të kësaj marrje të Edi Ramës. Tani Edi Rama u tërhoq në Kavaj. Dhe kjo është një shenjë e qartë se nëse nuk do ta bënte këtë sigurisht dhe do çonte drejt konfrontimit, siç kishte bërë gati bandat e tij në Kavaj, kishte çuar në kundërshtim me ligjin forca speciale të policisë në periudhën territorial zgjedhor është ndaluar të kesh forca speciale. Gjithsesi në çdo rast ai është një kapitull që u mbyll me tur për te. 13 maj do t'i tregoj gjë tjetër. Nëse ka ndërmend të kuptoj se kush është Partia Demokratike, le ta vazhdoj këtë konfrontimin e tij. Por një gjë shumë e thjeshtë që në këtë lloj arrogance ku mendon që mund të kapi pushtetin, mund të bëj zgjedhjet vetëm, mund të kapi gjyqësorin, median po e ka kapur etj. Ju jeni të medias, ju dini shumë mirë problemet e medias. Nuk ka përshkuar larg. Asnjë jo vetëm në historikun shqiptar, por dhe në historikun botëror, nuk mund të qëndrojnë dot në një sistem ku vlerat demokratike janë parsore, për më tepër nën influencë kaq të madhe të partnerëve ndërkombëtar, një qeveri e cila kontrollon të gjitha pushtetet. Gjithsesi kjo mbetet për të parë, edhe së fundi zoti Bilbashi. Duket që qeveria ka dhënë goxha para për Durrësin. Janë disa investime të rëndësishme që po bëjnë këtë qytet, po përmend sheshin për Ballportit, Velerën, pa llogaritur dhe investimet e qendrës apo dhe investime të tjera. Pra shumë para po hyn në Durrës. Si shikoni menaxhimin e kësaj paraje dhe mënyrën se si qeveria apo pushteti vendor apo kryebashkiaku Dako po operon në këtë qytet? Si një deputet i Durrësit. Modeli i se si po qeverisë Durrësi është vetrina e Edi Ramës për modelin oligarkik të qeverisës, ku interesi i pak njerëzve dominon interesin publik. Sa thati u miliona? Po, 6 milion dollar bënte Velera? Velera. Kush është interesi i publikut për atë? Një pikë turistike, një shesh turistik. Nuk e di nëse duhet të lexoj ironinë në një diçka të tillë, sepse
nuk ka njerëj që nuk është skandalizuar nga ajo që ka parë. Edhe besoj ju sot sot për ditë, duke qenë dursak po aq sa unë, po për ditë po shihni se si ato elemente që jo vetëm përbëjnë bagazhin e kujtimeve tona, po dhe elementet thelpsor të dursit, siç është Torra Veneciane, apo një kompleks i cili nuk kishte asgjë që nuk shkonte, dhe është pjesë e memorjes tonë, sot po zhduken, nuk shihen nga ai monster betoni që po zhvillohet aty. Zgjidhjet problemit aty nuk do të ketë, do të jetë më keq. Janë 6 milion dollar, mund të shkojë edhe më shumë ndoshta, ku mbi 1.3 milion dollar janë vetëm për betonin që prodhohet qartë nga në konflikt interesi nga kryetari i bashkisë Durrësit. Dhe e gjithë kjo skem është një skem për të vjedhur paran e buxhetit shtetit të quar nga kryeministri te kryetari i bashkisë për ta ndarë mes tyre dhe për të ndarë më pas, qoftë për xhep, qoftë për fushat zgjedhore. E tillë është të kjo që ka ndodhur në sheshin qendror Durrësit, që është gjithashtu besoj që një qyteti me historik 3000 vjeçar ta barazosh nëpërmjet një duke fshir edhe një historik të arkitekturës së tij, të urbanistikës së tij, ta barazosh me gjithë qytetet e rilindjes që po ribëjnë sheshet e tyre në me modele të njëjta, ta kthesh në një shesh që më shumë ngjan një sheshi të qytetit lindjes mesme, po jo një qyteti mesdhetar. Ajo që do ndodhi, masakra që do ndodhet mbi një nga zonat e fundit gjelbra qyteti Durrësit, që do të bëhet që planifikimi për ndërtuar tek Lulishtja, tek varrezat e dëshmorëve, po është pjesë e projektit, fazë tjetër e projektit. Kusi që dim gjithë, arkeologjia është aty poshtë. Dëmtimi i rëndë dhe skandaloz në kundërshtim me ligjin i arkeologjisë tek projekti i Velierës, ku ligji thotë qartë në zonën A ndalohet çdo lloj punimi dhe aty janë bërë punime shumë të rënda, duke dëmtuar vlerat, edhe pse ka vendime gjykate për të pezulluar, kryetari i bashkisë vazhdon ta thyej vendimin e gjykatës dhe nuk mund të jetë vettingu arsye për të refuzuar zbatimin e vendimit gjykatës. Është vendim gjykate pik, mbyllet aty. Përndryshe çdo qytetar ka drejt të refuzojë çdo lloj vendimi gjykate tjetër. A keni kundërshtuar ju sa duhet, para... Zë Birkbashi, e keni kundërshtuar ju sa duhet në të parlamentin e vogël qytetit, në këshillin bashkiak, pikërisht këtë që si pas ju shpondod në... A ka qënë forca e duar kundërshtimit? Në qofë se ju do të hapni kronika tuaja të debateve të bëra në mbledhje të këshillin bashkiak, do të shifni se si Partia Demokratike, grupi i saj i këshilltarve ka kundërshtuar Velierën, ka kundërshtuar planin gjithto projekte që po miraton Vangjush Dako dhe mënyrën se si po shpenzohen parat për gjëra që nuk kanë lidhje. Ta themi troç, nuk do t'i harxhoj 6 milion dollarët e Velierës për të nxjerr amfiteatrin pah dhe për të mbaruar muzeun arkeologjik. Të bëj një gjë tjetër, që është më e rëndësishme, të zgjidh problemin e përmbytjes së rrugëve të Durrësit, problemet përmbytjes në zonën e Knetës, probleme infrastrukturës në zonën e spitalës, probleme të infrastrukturës në zonën e qytetit që po degradon për ditën më tepër. Pse mos t'i përdori për këto? Pse duhet vdes dikush nga të ftohtit dhe të mos ketë një qendër trajtimi më përpara, por duhet mbasi të vdes një hallexhi nga ngrica? Ndodh një herë shumë kohë, po masat merren përpara. Harxhohen parat me insistim për gjëra që i interesojnë ndarjes paras midis oligarkëve dhe midis kryeministit dhe kryetarit bashkisë, dhe nuk ndahen për hallexhint. Durrësi ka nevojë për shpenzime në interes publikut, nuk ka nevojë për shpenzime si ato që po bëhen. Nuk i sjellin asgjë sot. Dhe për ta mbyllur zoti Bylqbashi, si po funksionon PD-ja në Durrës? A ka një ndryshim, a ka një riorganizim dhe a zhbër efektive kjo deg e një qyteti shumë të rëndësishëm? Mos harrojmë që Durrësi është ndoshta barometri kryesor për zgjedhjet. Si që dini jo, unë jam gjithashtu kryetari komanduar, kryetari komanduar për një periudhë të caktuar në kryet degës Durrësit, deri sa të bëhen zgjedhjet statutore në këtë degë. Në kuadrët kësaj, po themi, detyre, kam bërë një riorganizim që është i projektuar në funksion të zgjedhjeve,
në momentin që zgjedhet do të pra Partia Demokratike do vendos ty në zgjedhje sepse janë krijuar kushtet, ai mekanizëm është aty gati. I cili bën një riorganizim dhe një shpërndarje të punës, por mbi të gjitha hap Partinë Demokratike drejt figurash të reja. Dhe ky është një element i rëndësishëm në vizionin tim për për punën që kam marrë përsipër për të kryer, e cila ka jo ka akoma ende shumë punë për të bërë këtë drejtim dhe është e rëndësishme për të kthyer maksimalisht Partinë Demokratike dursakëve. Atëherë zoti Bashë, po, që ta mbyll, sigurisht që Dega ka funksionuar gjatë gjithë kësaj periudhe me fokusin tek protesta dhe gjatë kësaj periudhe un dua të falenderoj të gjithë antarësinë e Partisë Demokratike e cila ka jesh përgjigjur këtij organizimi të vazhdueshëm të gjatë gjithë këtyre 3 muajve, por sapo Partia Demokratike do të vendoset që janë krijuar kushtet të këtij zgjedhje, mekanizmi me cilin ne do të operojmë besoj është një mekanizëm fitues. Atëre, ju falenderoj për bisedën që zhvilluan në studio, ju falenderoj dhe ju të teleshkues, besoj që hodhëm dritë në disa çështje të rëndësishme të aktualitetit të përgjithshëm politik në vend, por u ndalëm dhe në Durrës, ku trajtuam disa çështje që kanë bënë me problemet e qytetit bregdetar, dhe njëherë ju falenderoj për vëmendjen dhe rishijimi dhe në emisionin e ardhshëm.